Parashikimi për të ardhmen është akoma me pasiguri të mëdha, pasi Banka e Shqipërisë ka rritur normën bazë të interesit në 3% me qëllim ruajtjen e stabilitetit të çmimeve. Banka e Shqipërisë vëren se normalizimi i qëndrimit të politikës monetare është një hap i nevojshëm për të siguruar stabilitetin ekonomik dhe financiar të vendit. Bazuar në sa më sipër, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës Shqipërisë vendosi në mbledhjen e sotme të rris normën bazë interesit me 0.25 pikë përqindje nga niveli 2.75% në nivelin e 3%. Kjo rritje vjen si përgjigje ndaj kërkesës së lartë për mallra, rritjes së mëtejshme të çmimeve dhe kostove të prodhimit që kanë ushtruar presion në inflacionin e brendshëm. Në këndvështrimin makroekonomik, kjo ecuri u diktua nga reduktimi i inflacionit importuar, ndërkohë që presionet e brendshme inflacioniste vijojnë të mbeten të larta. Këto presione inflacioniste ushqehen nga kërkesa e lartë për mallra dhe shërbime, nga rritja e shpejtë e pagave dhe kostove të prodhimit, si edhe nga pritjet e agjendëve ekonomik për rritjet mëtejshme të çmimeve në të ardhmen. Sejko tha se ritmi i rritjes së ekonomisë do ngadalësohet gjatë këtij viti, për shkak të pasigurive të brendshme dhe të jashtme të politikave monetare. Po ashtu rritja ekonomike pritet të qëndrojë në territor pozitiv, ndonse ritmi i rritjes parashikohet të shënojë një ngadalësim të lehtë gjatë vitit aktual. Këto projeksione janë të kushtëzuara nga materializimi i pritjeve në tregjet ndërkombëtare për një reduktim progresiv të inflacionit dhe për një frenim të përkohshëm të ritmit të rritjes së partnerëve tanë tregtarë. Materializimi i pritjeve tona për ruajtjen e një ambienti të qëndrueshëm dhe ende stimulues financiar në vend. Guvernatori gjithashtu tha se falimentimi bankave në SBA nuk prek sistemin financiar në Shqipëri.